E diela nisi me diel dhe të shumë ishin ata që kishin zgjedhur plazhet si destinacion fundjave. Por mes dita soli një ndryshim të menjëhershëm të motit. Stui i shiu e breshri përfshin thuajse të gjithë vendin. Banorve të blokut 11 janari në Lezhë u desh të heqin këpucët për të hyre dal nga shtëpit. Sistemi i kullimit nuk e përballoi intensitetin e shiut dhe uji arriti nivelin e kateve të para në disa zona të qytetit. Veç këmbësorve lëvizja ishte e vështirë edhe për mjetet. Intensive rreshjet ishin edhe në Kurbin, Kruj e Fushkruj. Rritja e nivelit ujit bllokoi lëvizjen e mjeteve të vogla në nën kalimin e Fushmamurasit. Në Elbasan e Korçë era rrëzoi pemë dhe shkaktoi probleme edhe me furnizimin me energji elektrike. Në fshatrat e Maliqit dhe zonat të tjera të juglindjes, rreshjet ishin në formën e breshrit, përpasoj shkaktuan dëmtime në kulturat bujqësore, frutikulture, vreshtari. Kushtet atmosferike pritet të përmirësohen në ditët e para të javës në vijim.